Ok, shkojmë në një fshirë publicitare Çanit, lutem dhe të jemi të dhe marrë një fjalitë. Një fjalitë do të asem. Por e një fjalitë, pas ke marrë njëri unë e duhur në punë. Një fjalitë. Një fjalitë. Kjo drejtësia që ne përndërtojmë, do e menagjon këj famshmi vetingu pjesën më të rëndësishme, dhe ti gjithë njerëzit e vetingut, në mos, jo gjithë, për pjesën më të madhe, i ke jashtë kritereve. I ke nën mesatare. Mirë, dhe të përvetet. Vetëm një fjali. Një fjali të fundit. Isha me i diplomat dje, me i diplomat të huaj europian, që fletë frëngjisht, se ti di që unë anglisht nuk flasë. A nuk është francez, po fletë frëngjisht, dhe shqyrë zonit. E të bisha po më thoshe për të punë e drejtësisë e këto. Në fund fare, di ku ishte konkluzioni. Dhe ka fonë në mënyrë informale, asë e sërse, më ta, Arjan t'i gjota, kjo i sëri ishte thjeshta, më dhe. Pse lodheni kaj shumë, ta, me të punë? Spaku, BK-ja, u kryuan, ta, për të marë me njerëzit e pushtetëshëm të këti vëndi. Tu i filluan nga një nivel i saktuar, këtu në drejtor, që janë, nga si nivel filluan spaku, drejtor drejtorie e lartë? Jo, më filluan nga bashkijit pa qazes. Nga bashkijit, po pra drejtor drejtorie, bravo, bravo, komision, ka vepra, bravo, ish kryetar bashkijis fushar, më tha mua, e di që më tha e la, së nuk e kështat mendua në jenë në këtë prizëm, ishte interesant premisë ti, tha, edhe si kur të imaginojmë, tha, që nuk ka asim dikim, tha, që nuk ka regjitha, por e tha, a du i sikojnë punë në ta, tha, po jo, dhe i futin si të gjithve, tha, pla. Është punë, mama, tha, duhet bërë, se i kërkon dikush llogari. Është shumë e vërtetë, mirë të ka thënë. Po, është një soje, dhe këtu mendova më pasaj të i thashtu i ratë në kaluar. Është si një soje si punë e policë, mua thonë policë në rrugë, mama. Gjobat, që vëjnë qytetarë. Jemi të ruar të vëmë ka shumë gjoba, se na i kanë me këshuna, na thonë, do bëjmë kaq, po nuk sole kaq. E kanë me detyrim, pra duhet është me normë, duhet bërë normë. Ka një normë, duhet kapi normën. Po pra, edhe spaku po kap normë. O shumë interesant dhe kjo ka një kunder fjali kjo. Po, ma thuaj. Shkurt vetëm të lutem, se duhet... Spaku jonë duhet ishte antimafia italiane. Ku nuk ka presion aty. A i punon, hetojnë 5 vjetë, së ndihet fare. I bindu që s'ka antimafia italiane nuk ka presion. I e sigur të duhet... Nuk ka janë vraj, aty vritën magistrat, shtetë e histori. I janë vrarë, dhe se bushka, ti e dikush që ka janë vrarë, sepse ka një problem, mirë pra, dakord, ka një problem, a i heton, vla, pa undjerë, 5 vjetë, isë një gjëfarë. 10 vjetë, 10 vjetë, po pa tjetër. Ama, kur t'ka edhe e kurat, ka krypun me ty. Zdeldo, nuk shpëton dhëtë ma, kjo është e që thotë manjanë. Kjo është drejtësia. Po po fillon të bërë, po. Shkojnë në një apsirë, e ti pasurit qitare, qani...